Shqipërisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, zoti Agim Nesho. Zoti Nesho, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Sani. Faleminderit që pranuat ftesën. Ndërkohë që në linjë telefonike aktualisht për të mësuar se si paraqitet situata në Moskë, kemi gazetaren dhe korespondenten Diana Dyrzi. Diana, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë Diana, çfarë mund të themi lidhur me këtë rezultat para prak të konfirmuar tashmë? Janë exit pollet që japin? Tani unë do të dëshiroja të bëja një pasqyrë, nuk e di se sa kohë kam në dispozicion, por do të dëshiroja të bëja një pasqyrë për rezultatet momentale. Të them që në Rusi përfunduan zgjedhjet presidenciale, në këtë moment po vazhdon numërimi i votave. Mbi bazë të dhënave më 23:00 sipas orës së Moskës për kandidatin Vladimir Putin kanë votuar 62.82 zgjedhësve. Për kandidatin e Partisë Komuniste Gennadi Zyuganov 17.9%, për kandidatin Vladimir Zhirinovski nga Partia Liberal-Demokrate e Rusisë 7.98%, për kandidatin e Partisë Rusie e Drejtë Sergej Mironov 3.66%, për kandidatin e vetë promovuar Mikhail Prokhorov 7.62%. Rezultatet zyrtare të zgjedhjeve presidenciale duhet të shpallen jo më vonë se data 14 mars. Duhet ju them se sipas legjislacionit Federatës Ruse për zgjedhjet në bazë të rezultateve të votimit, fitues njihet kandidati që merr shumicën absolute të votave, pra 50% plus një numër tjetër votash. Në qoftë se asnjëri nga kandidatët nuk arrin të marrë më shumë se gjysmën e votave të zgjedhësve, atëherë fituesi përcaktohet në raundin e dytë të zgjedhjeve. Në të përfshin kandidatët të cilët në raundin e parë të votimit zonë vendin e parë dhe të dytë. Ecurimin e procesit të votimit dhe respektimin e gjitha normave përkatëse kanë ndjekur delegacionet të shumta të vëzhguesve të huaj, ata përfaqësojnë organizata të tilla si OSBE-ja, Asamblea Parlamentare e Këshillit të Evropës, Organizata e Bashkëpunimit të Shangajit si dhe plot struktura të tjera. Atyre ju dhanë kompetenca analogjike me të drejtat e vëzhguesve kombëtar. Duhet të them se fushata e tanishme elektorale ka njësër dallimesh nga zgjedhjet e viteve të mëparshme. Për herë të parë, presidenti i Federatës Ruse është zgjedhur për 6 fije dhe jo për 4 si më parë. Janë futur risi të shumta që kanë të bëjnë me sjelljen elektorale dhe procedurën e votimit. Me porositë e kryeministrit të Federatës Ruse, të gjitha pikat e votimit në vend, më shumë se 91.000 janë pajisur me videokamera. Video monitorimi kryhet gjatë procesit të votimit dhe numërimit të votave. Tani na kanë ardhur rezultatet e numërimit të votave, të një pjese të votave, mbi bazë të dhënave më 23:00 sipas orës së Moskës, kryeministri Vladimir Putin, pas përpunimit të më shumë se 20% të protokollave, ka fituar 62.82% të votave në zgjedhjet presidenciale. Diana, një rezultat të tillë Vladimir Putin fiton që në raundin e parë. Po. Diana, ndërkohë, natyrisht edhe në bazë të shpjegimit që bëre, nuk do të ketë një raund të dytë në rast se ai ka mbi 50% të votave. Mirpo, reagimi i opozitës lidhur me këtë rezultat, kam parasysh që këto zgjedhje zhvillohen vetëm 3 muaj pas atyre të përgjithshme ku pati shumë akuza për manipulimet. Çfarë reagimi ka patur nga opozita dhe a pritet të ketë të tjera në ditët në vijim, qoftë në formën e protestave? Tani po ju them që menjëherë reagoi Gennadi Zyuganov, lideri i Partisë Komuniste të Federatës Ruse, i cili deklaroi përpara gazetarëve se nuk i njeh rezultatet e zgjedhjeve të fundit presidenciale dhe se i konsideron ato si jo legjitime, të padrejta dhe jo transparente. Ndërkohë që në mbështetje të Vladimir Putinit, në sheshin Lubjanka, më në qendër të Moskës, filloi tubimi në mbështetje të tij. Rreth 1.000 të rinj të rinë mbajnë në duar flamurët e Rusisë dhe organizatave të tyre. Mitingu filloi me debutimin e grupeve më me popularitet të rrokut në radhët e rinisë, në skenën e ngritur posaçërisë për këtë qëllim. Njerëzit e mbledhur në shesh duar trokasin fort dhe janë në gjendje fort mirë shpirtërore. I gjithë perimetri i sheshit Lubjanka është rrethuar nga policët. Në këtë shesh vazhdojnë të vinë çdo minutë grupe të reja të rinj, ndërsa vetë tubimi kushtuar zgjedhjeve presidenciale në Rusi në moton zgjedhja u bë, do të fillojë më 23 sipas orës së Moskës, ndërkohë që planifikohen shumë tubime të tjera edhe të opozitës. Ndërkohë, Diana, dhe një pyetje të fundit kam, nuk duhet të të marko, sepse di që i duke ndjekur nga afër zhvillimet dhe për të raportuar, pjesëmarrja si konsiderohet në këto zgjedhje? Pjesëmarrja krahasuar me të kaluarat. Pjesëmarrja e votuesve sipas shifrave të KQZ-s është 64.37%.
Dua të them se kjo shifër është 6% më e ulët se sa në zgjedhjet presidenciale të vitit 2008. Ndërkohë që rezultati i fundit që ka patur si president Putin, cili ka qenë, sa përqind të votave ka marrë? Mbi 60%. Mbi 60%, pra le të themi që ka një rënje, le të themi të mbështetjes në vlerë. Balanson, po, është plus minus, sepse derisa nuk janë numëruar të gjitha votat dhe pritet që shpallja zyrtare e rezultateve do të jetë data 14 mars. Megjithatë, në vijim çdo gjysmore shifrat rinovohen dhe ka dhe shifrat të kandidatëve të tjerë, të cilët të themi janë në kuadrin e përcaktimeve që i patën bërë sociologët. E qartë, Dianë, falenderoj për këtë... Nga e zhvilluara dhe ekzipollët. Dianë, unë të falenderoj për informacionet që na përcollën kohë reale për zhvillimin e zgjedhjeve në Rusi. Do të jemi edhe në ditët e ardhshme deri në përfundimin e plot të këtij procesi. Punë të mbarë. Gjithë mirat, falenderit. Ishme Diana Dyrzin nga Moska. Zoti Nesho, jemi vetëm 3 muaj nga zgjedhjet e fundit parlamentare që dim se çfarë shkaktuar në Rusi, sa protesta. Madje u fol që do të fillojë dimri rus pas pranverës arabe. Si shpjegohet një mbështetje në shkallë kaq të gjerë për Vladimir Putin, pavarësisht se disi në rënje krahasuar me zgjedhjet e fundit? Sigurisht, rezultati mbi 60%, 63% deri në 1/5 e numërimit të qendrave të votimit, tregon që rusët e kanë pranuar Putinin si njeriun e tyre. Putin është kthyer tashmë pas një 8 vjeçari që ka qenë në një president të suksesshëm, 2000-2008, duke treguar sepse ai është njeriu mbrapa skenave që edhe një periudhë kur ka qenë kryeministër dhe realizimin e rizgjedhjes së tij për një mandat të tretë, ndoshta edhe të katërt, është njeriu që po shkruan historinë në Federatën Ruse. Ajo që ndodhi në vitin 2011 ishte sigurisht provokimi i dalë nëpërmjet një marrëveshje të fshehtë ndoshta midis Medvedevit, presidentit aktual dhe kryeministrit Putin për zgjedhjen dhe ndryshimin e pozicioneve të tyre. Kjo sigurisht agravoi intelektualisht një pjesë të mirë të popullatës, sidomos popullatën urbane, ajo që quhet edhe sot pjesëmarrja në të ashtu quajtur revolucion të klasës mesme, të cilët nuk pranojnë hapur marrëveshje të tilla në një shoqëri mund të themi demokratike në formë, po me një formë regjimi pak autoritar në udhëheqje. Të gjitha këto gjë shkaktuan një aksion të opozitës, e cila vazhdoi dhe kjo është pikërisht aksioni i personave, domethënë i klasës së mesme, e cila ka pësuar një rritje në Federatën Ruse. Në numër apo e keni fjalën si në arsimim, në të gjitha gjërat, në çështjen e arsimimet dhe sistemi i vjetër arriti që të krijonte pikërisht atë klasë intelektuale e cila mundsoi edhe përshpejtoi rënien e regjimit sovjetik në gjithë republikat sovjetike. Por tranzicioni i asaj klase, duke qenë sepse mbeti pa të ardhura ekonomike, kaloi direkt duke u futur në menaxhim ose në futjen dhe zhvillimin e resursave teknologjike të Rusisë për të krijuar një mundësi jetese që të mbante në të njëjtën status jetesën e tyre. Sipas Zorin, një nga historianët kryesorë rus që është në Oxford, ai thotë se janë pikërisht fëmijët e kësaj klase intelektuale e cila ishte kundër regjimit sovjetik, që sot në një nivel jetese të ndryshme është një klasë e re, edukuar nga prindër intelektual, e cila gëzon shoqërinë e konsumit, merr pjesë në pube, në aktivitetet të ndryshme, ndihet pjesë e këtij sistemi demokratik, e cila fillon edhe reagon në qoftë se ky sistem jo nuk pranon hapje, por fillon që të
të mbaj të pandryshuara si punën e elitave, ashtu edhe drejtimin liberal të shoqërisë. Dhe ndoshta pikërisht ky ndryshim në pritshmëritë e tyre vjen sepse kalojnë nga faza fillimisht e vështirësive ekonomike, tashmë që i kanë siguruar edhe në një mënyrë ose në një tjetër financat e tyre, janë më të arsimuar, më të edukuar, kërkojnë diçka më shumë siç janë të drejtat e tyre. Mirë po, dhe po informoj tashmë publikun, sepse më konfirmojnë nga sondazhet, nga exit pollet rezulton që ka kapur 63% aktualisht Vladimir Putin. Me sa kuptohet, Rusia nuk është Moska. Dhe në qoftë se ka një përqendrim të kësaj shtrese në Moska, po kryeqendrat e mëdha, le të kujtojmë ka 100.000 qendra votimi. Rusia është një zonë jashtëzakonshme, çka do të thotë që ende Putini ka rrënjët e forta për tek kësaj pjesë të klasës mesme. Pa diskutim. Edhe kjo që thuan gjithë analistët perëndimor që thonë revolucioni i klasës së mesme, dua ta shpjegoj që është që nga vitet 70-80 që kjo klasë qëndronte në shifrat 12 deri në 15%, tashmë ka kaluar në kufit e 25%, duke siguruar mjetet e jetesës plus të ardhura shtesë. Tani kjo është kthyer në një klasë që edhe konsumon, dhe duke konsumuar është bërë më qytetare. Prandaj reaksioni i saj ka shi zhvillimeve jo të rregullta, të formateve normal, sepse sot jemi në komunikim me botën e huaj, me shembullin e një shoqërie perëndimore demokratike, atëherë ata fillojnë reagojnë sepse bëhen ashtu si thash më qytetar ndaj zhvillimeve dhe nuk e pranojnë dot regresin ose vazhdimsinë jashtë rregullave të lojës. Pra perceptimi krijuar që shtresa të tilla në Rusi mbështesnin stabilitetin ekonomik përtej lirive dhe demokracisë, tashmë bie si prezumim. Po si shpjegohet, nuk mund të imagjinohet dot ajo që ndodhi para 3 muajsh në Rusi, që për herë të parë që pas periudhës post-sovjetike të kishte një vërshim të shesheve nga grupe opozitare, pjesë e klasës mesme, apo edhe të një shoqërie civile që po gjen nuancën e ringjalljes, le të themi, në këtë Rusi, përsëri të ketë një mbështetje kaq të madhe për Vladimir Putinin. Pa diskutim, se po të shikoje sot nga komentet që bënin antarë të ndryshëm të shoqërisë, të niveleve të ndryshme ose përfaqësues të ndryshëm të shoqërisë ruse, në fund të fundit vinin ndjej një frikë që në qoftë se ne humbasim Putinin, mund të humbasim të gjitha që kemi arritur deri tani. Duke patur parasysh që ka patur një evolucion të demokracisë ruse dhe të tranzicionit në një mënyrë të dhimbshme. Kriza e rublës, 98-a, problemet gjithmonë të korrupsionit, të mungesës së lirisë shtypit e tjera, të cilat në një farë mënyre e bëjnë të ndërgjegjshëm klasën politike ruse që ka nevojë për një demokraci më të tepër apo ka nevojë për një konsolidim të atyre që kemi arritur. Dhe një nga njerëzit që u pyetën sot thanë në qoftë se nuk kemi Putinin, atëherë këtë do të kemi tjetër. Dhe është pikërisht kjo. Dhe është dhe kjo mungesë alternative që e favorizon Putinin? Është pikërisht kjo që Putini ka bërë të njëjtën në fushat elektorale. Dhe domethënë një nga shprehjet kryesore të Putinit ka qenë një vend i fortë me një udhëheqës të fortë. Ose në qoftë se nuk është Putini, kush do t'jetë më? Ka pak sens patriotik fushata që ka bërë Putini. Mbaj mend para disa ditësh, ndër 23 ose 24 shkurt, kur mblodhi në stadium pikërisht në ditën e ushtrisë mbi 130.000 njerëz, duke u shprehur që kjo është Rusia, ne nuk do të lejojmë asnjë fuqi të huaj që të ndërhyjë në punët tona të brendshme dhe të na destabilizojë, pra luan ende me sensin patriotik të Rusisë. Apo është më pas ajo pyetje që u bëra edhe një mungesë alternative, po të shikojmë 4 kandidatët e tjerë, disa me rekorde humbjesh, tashmë të shndruar në humbës kronik zgjedhjesh, apo edhe futja, siç thuhet, një projeksioni të Kremlinit, siç është një ndër miliarderët, Prokorovi. Ju keni drejt, sepse po të shikosh fushatën e presidentit Putin, tashmë, mund të themi, do të shikojmë që ka element patriotik, por ka një element kryesor për të thënë rusëve që ne do të bëjmë vendin ton një vend të madhërishëm të qëndrojë në idenj në komunitetin ndërkombëtar. Dhe po të shikosh, ai përveç patriotizmit, ndoshta tregohet shumë aktive dhe në shumë aktivitete tjera për t'u rikthyer rusëve idenë e madhështisë së vendit tyre gjatë luftës së ftohtë. Për shembull,
në fjalimin para një jave me përkrasit e tij, ai arriti të shprehi, ashtu si politikani Amerikan i viteve 60, I have a dream, dhe këtë ëndër të tij për një Rusi të fortë e lidhi me poezinë e Lermontovit për Borodinon, duke e lidhur që momentet që po kalon Rusia janë po aq të rëndësishme sa lufta kundër Napoleonit, dhe duke përfunduar me luftën e dytë botërore, duke i referuar Molotovit dhe duke thënë që kjo luftë nuk ka mbaruar, por ne do ta fitojmë atë. Domethënë, në këtë sens, ai bën një thirrje ndërgjegjes kombëtare për momentet e vështira, nevojën e një lideri të fortë, ku midis nevojës për demokraci dhe stabilitet ka shumë rëndësi mbështetja për të krijuar një Rusi të fuqishme që të ketë vendin e saj sot në botë. Pra i bën apel krenarisë tipike. Krenarisë tipike, dhe për atë që thatë ju, domethënë një patriotizëm sot jo i shprehur thjesht me terma nacionaliste ose me këtë, por duke rikthyer në mënyrë moderne me një fushat, doja të thosha, tepër perëndimore, idenë e lavdisë së Rusisë. Për shembull, 3 ditë përpara, në kohën kur bëri 3-4 orë dhe gjithë shtypi rus dhe shtypi perëndimor dha një intervistë gjatë me të, 3-4 ore, që u bën një mbështetje dhe dhënie e emisionit në të gjithë botën, ai i ftoi gazetarat kryesor botëror që të vinin shikonin një ndeshje hokej. Çështjen e luajtjes të hokejit dhe gjithmonë ju ka përmendur rusëve idenë e fitoreve të 72-shit të ekipit kombëtar të hokejit, dhe në atë betejë të lavdishme që ata kanë patur me kanadezët për të ruajtur titullin e tyre botëror. Dhe me këtë dhe me shumë elemente të tjera, Putin do të rikthejë ndjenjen e detyrës ndaj kombit, ndjenjen e detyrës ndaj Rusisë, kur rikthimin e tij e projekton si një lider që nuk ka mbaruar akoma misionin e tij. Dhe është shumë i vendosur për këtë, nuk ka asnjë paragjykim, ndoshta është nga ata lider që tenton të thotë edhe atë që mund të mos ta thotë. Për shembull, në intervistën e fundit që ka patur me gazetat perëndimore, ka arritur ka arritur të thotë që 4 njerëzit më të fuqishëm të Rusisë janë Stalini i parit, cilin e admiron për mënyrën se si e ka drejtuar vendin, Leninin e vën të dytin, Pietrin e Mas të tretin dhe padyshim të katërtin vën veten e tij. Ose në një intervistë tjetër kur thotë që unë jam pa aq idealist sa ka qenë demokrati idealist i fundit Gandhi. Dhe tani nuk ka më, domethënë ka mbetur i vetëm dhe do të vazhdoj projektin tim. Në të gjitha këto tregon atë determinimin e tij për të marrë rolin udhëheqës të një misioni të pambaruar, po për t'u thënë dhe ju rikurtuar rusëve që në këto momente Rusia nuk është më superfuqia dhe një nga 2 shtetet kryesore të botës gjatë luftës së ftohtë, por ka 2 alternativa, ose ribërjen e Rusisë me drejtues të fortë, ose pasaj parjen në një kuadër më të gjerë të një tranzicioni i cili mund të krijojë shumë probleme, të cilat janë evidente edhe sot në Rusi. Më vjen në mendje intervista e fundit tek La Repubblika, teksa pyetej nga gazetari lidhur me këtë lloj iluzioni demokracie, të cilin ai duket se e beson, siç u shprehet edhe ju, që po bën shumë vite në pushtet, domethënë 2 mandate si president, 1 mandat si kryeministër, mandati i 3 si president, me një 6 vjeçar plus do të shkojë më shumë se 15 vjet në pushtet. Dhe ajo përgjigj që ju sjell në vëmendje atë që ka ndodhur me Helmut Kohlin në Gjermani, që ndej një 16 vite, dhe po kështu me kryeministrin kanadez. Në ndim të bisedës do të mvi dhe një profil që unë natyrisht ju keni njohje të shkëlqyer edhe për shkak të angazhimit tuaj, por edhe për publikun se nga ka ardhur Vladimir Putin. Është një lloj, le të themi, biografie e shkurtër e bërë nga gazetarët tani, e cila tregon se si ish studenti absolut i shkollës spionazhit, ishte agenti sekret i KGB-s, arriti të ngrihej menjëherë pas cilësini të gjente një Rusi të raskapitur, sidomos edhe nga pikpamja e krenarisë, për t'i dhënë asaj një hovë të ri ekonomik për ta parë veten president, kryeministër e sërish president me shumë gjasa.
Fytyra e tij nuk mund të zbukuroj rublën, por imazhi i Vladimir Putinit është më se i vulosur në shekullin e 21 të Rusisë. Kështu do e përshkruante rrjeti britanik BBC, kryeministrin i cili për herë të tretë mëton të mbajë fronin e presidentit. Putin u ngjit me shpejtësi shkallëve të politikës në vitin 1999, kur Boris Jelcin e bëri kryeministër e më pas president. Në zgjedhjet e vitit 2000, ai mori 53% të votave që në raundin e parë dhe 4 vjet më vonë u rizgjodh me një shumicë dërmuese prej 71%. Pas epokës së Jelcinit, Putin mbajti postin prej 2 mandatesh si president nga viti 2000 deri në vitin 2008. Në pamundësi për të kandiduar sërish, Putin u bë kryeministër. Vladimirovich Putin u bë një spiun i KGB-s pas diplomimit dhe shërbeu në Gjermaninë Lindore. Për shumë rus liberal, e kaluara e Putinit në KGB është shqetësuese. Aleatët e Putinit kontrollojnë pjesën më të madhe të mediave në Rusi. I martuar me 2 fëmijë, spekulime për jetën e tij personale janë të shumta. Kritikët e tij në perëndim besojnë se e ka kthyer Rusinë në një shtet të korruptuar, neo-sovjetik policor, të drejtuar nga shërbimi i saj hije i sigurimit. Vladimir Putin ishte në qendër të kritikave pas zgjedhjeve parlamentare të 4 dhjetorit 2011. Organizata ndërkombëtare i gjetën shkelje të shumta, por presidenti në ardhje aplikoi një taktik të re, duke instaluar kamera në qendrat e votimit. Ai aktualisht është 60 vjeç, por mosha nuk e pengon të ekspozojë një tjetër fuqi, atë fizike. Njohja e mirë e Rusisë, mbështetja që është dhënë natyrisht e ka ndihmuar që të ketë një pushtet të tillë, e të mendosh në Rusinë e pas periudhës sovjetike. Mirë po, pyetja tjetër që shtrohet është, vlen kjo edhe sepse ka një opozit të paaft për të ndërtuar një kaos përballë Putinit? Sigurisht sepse duhet ndajmë psikologjinë perëndimore dhe zhvillimin e shoqërisë demokratike perëndimore me vendet e lindjes. Po ta shikosh, eksperienca në demokraci e Rusisë është shumë e pak, ndoshta mund të them e krahasuar me disa vende të tjera të Europës juglindore ose të Europës qendrore, por nuk ka atë eksperiencë të madhe të institucioneve si ka perëndimi. Dhe shumë analistë kur mendojnë që a meriton Rusia një gjë të tillë, sigurisht duhet të vlerësojmë traditën e saj, ndjenjën e udhëheqësit të fortë. Dhe po të shikoni të gjitha këto gjëra që bën, lëvizjet, tregohet një njeri sportist, mbi kal, jep mundësinë rusëve për ata që ata imagjinojnë për udhëheqësin e tyre. Njëri të fortë, një vend që prodhon heronj, domethënë vazhdojnë gjithmonë në traditën që fatkeqësisht shoqëria ruse mbeti për shumë kohë në feudalizmin e thellë, në revolucionin e kundërt komunist, i cili krijoi një elitë autoritare, diktatoriale, dhe asnjëherë vetëm këto kohët e fundit ka pranuar, domethënë rregullat e lojës demokratike. Putin është një nga njerëzit që i përket në Rusisë, njeri i thjesht, i dalë prej tyre, gjë që i frymëzon njerëzit. Por ka një njeri me vullnet të hekurt, me një familje që ka sakrifikuar, që ka humbur 2 fëmijë gjatë luftës së dytë botërore, me të emën e tij Maria, domethënë që është një grua që është simbol për të gjithë gratë e tjera të sakrificës së mbajtjes së familjes, për një njeri i cili nuk ka ngjitur pozicionet në mënyrë tradicionale në bazë të elitave komuniste që të futej në rinin komuniste dhe pasaj në gjithë organizatat e tjera, por ka qenë një njeri që me vullnetin e tij ka mbijetuar dhe ka arritur pozicionet më të larta. Domethënë një njeri i shkathët që mbizotronte në rrugë, një njeri që është marrë me sporte aktive, derisa ka marrë brezin e zi, dhe derisa u promovuan në Bashkinë e Sën Peterburgut dhe krijoi në vazhdimsi, në bazë të besnikërisë, devotshmërisë, po dhe zgjuarësisë së tij, që tregon rezultatet, deri në pozitat më të larta. Tani, e para që dua të them është ka një diferencë, dhe kur e studiojmë këtë midis sistemit perëndimor të demokracisë, sepse çdo njeri ka të drejtë të zgjidhet sa herë që populli e do, dhe nuk ka kufizim. Nuk ka kufizim në kohë, pavarësisht sepse vetë udhëheqja mund të sjellë një lodhje të idasje, një konsume të tjera, por e drejta për të zgjedhur është një drejtë që i takon sovranit, kur i thon popullit, dhe nuk ka asnjë gjë të keqe, respektohet në 2 palët.
Çështja është se si funksionojnë dhe sa të hapur dhe kush është raporti midis institucioneve dhe njerëzve ose klikave autoritare të cilat mendojnë që ata përfaqësojnë demokracinë dhe ndryshimin në vend. Dhe kjo është diferenca. Nëse institucionet në perëndim zgjedhin elitën, e cila i kalon të gjitha provat, është përpara medias, është përpara popullit, është shumë llogaridhënëse, në transparence, gjatë tranzicionit, në shumë vende të lindjes u krijuan pozita dominuese e njeriu të fortë, për arsye sepse vetë perëndimi i dha hapësirë kësaj gjëje, kërkonte që të bënte balancat e nevojshme të stabilitetit dhe paqes në rajon, në momentet kur kishim disintegrimin e ish Jugosllavisë ose të Bashkimit Sovjetik, dhe këto ishin format që u toleruan, po që prodhuan një demokraci, ndoshta demokraci që jo funksionale në të gjithë elementet, mund të respektohet në formë, por është një demokraci jo liberale, në një formë pushtetit kontrolluar nga në shpesh raste, si thonë edhe analistët e huaj, që janë jo vetëm përfaqësues të zgjedhur, por edhe të emëruar. Dhe këta duke mbajtur njëri tjetrin, dhe rasti më klasik është rasti i rizgjedhjes dhe i ndryshimit të vendeve me Medvejev, kur sot të gjithë shtypit botror dhe gjithë analistët thoshin është një figurë e mbaruar, sepse deri në 2011 akoma kishin shpresë, domethënë intelektualët rusë, shoqëria civile e tjerët, që ky ishte një president më liberal, një president që kishte ide për ta hapur dhe për të dhënë frymëmarrje demokracisë në Rusi, por në fakt ishte një ndarje midis dy liderave, një lider i cili impononte rregullat e lojës, dhe ky është presidenti Putin, dhe tjetri që pranoi të ishte pjesë e kësaj loje. Dhe në një këndvështrim të fundit dhe për ta përmbyllur, sepse vetëm pak minuta kam në dispozicion, zoti Nesho, kjo do të jetë Rusia e së nesërmes, i takon Vladimir Putin të bëj paqen, si thua, me ata që të dalin nesër në sheshe për ta kundërshtuar. Por ka edhe një pretendim Putin që kërkoi ta bëjë Rusinë e fortë, duke parë përballë Shtetet Bashkuara të Amerikës, cilat i akuzojnë se po duan vendor në rezervat e naftës të vendeve të Azisë edhe të ish republikave sovjetike. Referohem të qëndrimit që mban ndaj Iranit, edhe faktin e qëndrimit që ban edhe ndaj pushtetit në Siri në këtë rast, ku së bashku me Kinën nuk i mbështesin sanksionet. Në fakt është më shumë një alibi e ndërtuar e Putinit për të gjetur përkrahje brenda Rusisë, apo vërtet Putini kërkon të kundërvihet Shtetet Bashkuara të Amerikës për të ringritur fuqinë përballë tyre? Unë mendoj që është pak nga të dyja, edhe më tepër është një alibi për treguar që vendosja e një lideri në pozicion konfrontues ndaj superfuqisë vetme në botë, sigurisht tregon madhështinë e tij, dhe ideja për të rilindur edhe ushtarakisht vendin e tij është diçka shumë e madhe që ka një impakt te popullsia. Por unë mendoj që do të ketë një vazhdimsi në marrëdhëniet midis Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe Rusisë. Loja geostrategjike e Rusisë do të vazhdoj, siç e thatë edhe ju, për rezervat e naftës dhe eksplorimet dhe marrëdhëniet që do të krijojë me vende të ndryshme në zonën arktike. Do të ketë një komponent të zhvillimeve të shekullit të 21, për arsye se Rusia ka ndan një kufi me Kinën, dhe Kina është superfuqia e dytë që po tenton që të mbizotëroj në glob pas Shtetet Bashkuar të Amerikës, dhe Rusia, duhet të pranojmë, nuk ka atë peshë. Është një fuqi rajonale, por nuk ka peshën as të Shtetet Bashkuar të Amerikës, as të Kinës, që është një fuqi gjithmonë në rritje. Është një nga fuqitë rajonale me peshë, e cila është pjesë e atij mozaiku të forcave që sot, ashtu si e deklaruan edhe presidenti Obama, nuk është më qendra geostrategjike e zhvillimeve të shekullit 21, nuk do të jetë Atlantikut, por do të jetë Azia. Në këtë kontekst, kjo do të jetë një komponente, dhe shumë studius që nga Berzhinski, po edhe Kissinger dhe të tjerë kanë menduar që Rusia, duke ndarë kufi dhe duke qenë se tendencat në thonjza imperialiste edhe të Kinës për të parë shfrytëzimin e veriut
të Rusisë për rezerva natyrore, për një shfrytëzim minerale dhe për të tjera, do të krijojë disa kontradikta, do të jetë një aleat i mundshëm i Bashkimit Evropian dhe i Shtetit Bashkuar të Amerikës në të ashtu quajturën containments, do me thënë në rrethim, që mund t'i bëjnë në Kinës për ta patur një superfuqi në rritje nën kontroll në Azi. Por akoma Putini ka disa probleme që duhet të zgjidhej me Shtetet Bashkuara të Amerikës, sidomos pretendimet e tij që nuk ka një kontroll mbi mbrojtjen ajrore, por nga ana tjetër ka një mirë kuptim dhe besoj do të vazhdoj politikën e tij për të ulur dhe për të bërë çmontimin e mbushjeve bërthamore, ashtu siç kanë, për të realizuar një marrëveshje tjetër për këtë gjë, për të vazhduar një bashkëbisedim me kushte reciproke për hyrjen e tyre në organizatën e tregtisë botërore dhe shumë probleme të tjera që lidhen me marrëdhëniet dypakshme. Sfida e rëndësishme për Putinin përpara, po mbi të gjitha edhe me atë që është duke ndodhur në Rusi, po ndryshon. Zoti Nesho, ju falenderoj për prezencën në studio për këtë koment lidhur me rezultatet paraprake ku konfirmohet e fundit në 20% të atyre qendrave ku janë numëruar, Vladimir Putin kryeson me 63% votave. Ndoshta janë bërë të gjitha llogarit. Faleminderit zoti Nesho, do mirëpresë sërish në studion tonë. Nderuar teleshikues, ne do të ndahemi së bashku vetëm pak publicitet.